Çështja do të çohet për votim në seancën plenare. Të njëjtën në seancën plenare, deputetët do të vendosin nëse mandatin e deputetes Olta Gjaçka do ta dërgojnë në gjykatën kushtetuese. Sipas kërkesës së kësaj të fundit në vendimarrjen e janarit të vitit 2023. Por në mbledhjen e këshillit të mandateve, kryetaria e kuvendit la kohë deri të mërkurën për përgatitjen e raportit të ri nga socialistët, të cilët folën për një vendim kontradiktor të kushtetueses në rastin Gjaçka. Të bëjmë raportet për kance, duke ju referuar neneve të kushtetutës, vendimit gjykatës kushtetutës dhe rregullore së kuvendit, dhe përfundimisht duhet ta dërgojmë çështja në seancë plenare. Un prap kam një pyetje për ata. Pse ja mohoni ju të drejtën e 1/5 deputetëve për të shkuar dhe për të kërkuar drejt për drejt gjykatë kushtetuese çështjen e mandatit të Olta Gjaçkës? Pse? Pa diskutim që ne duhet ja çojmë seancës plenare. Ne gjykata kushtetuese na kalon pa vendimarrje, pikërisht sepse ne respektojmë përpara kushtetutën dhe lexojmë kushtetutën. Për që në transparent me të gjitha, gjën, natyrisht do t'ja paraqesim kuvendit, do t'ja paraqesim edhe gjykatës kushtetuese, raportin tonë. Nga ana e tyre deputetët e rithemelimit folën për puç dhe grusht shteti. Shqyrtimi i kësaj çështje nga gjykata kushtetuese është automatik nëse e kërkon kryetari kuvendit ose 1/10 e deputetëve të kuvendit Shqipërisë. E keni raportin e opozitës, ju detyron gjykata kushtetuese ta votoni. Këtu nuk janë të gjithë barabartë para ligjit. Këtu kush është përfaqësues i Partisë Socialiste është më i barabartë se të tjerët para ligjit. Dhe thelbi kësaj është grushteti. Edhe e keni bërë aq balt sa dhe kryetarja gjykatës kushtetuese ju thot që është e pa imagjinueshme dhe e pa mendueshme që kuvendi apo çdo institucion të gjykojë vendimet e gjykatës kushtetuese. Pra praktikisht është rasti disat që Partia Socialiste bëhet mburoje pa ligjshmërisë. Për sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike e parëndësishme është se çfarë raporti votohet. Mjafton që çështja të dërgohet në kushtetuese. Nuk është çështja e Olta Gjaçkës. Mandati i Olta Gjaçkës ka mbaruar. E një vit, do ta shtyni dhe pak, me shumë gjas, edhe vetë zonja nuk e do më mandatin. A do ta marrë vendimin seanca plenare për ta dërguar në gjykatë kushtetuese. Kjo është çështja. Pas mbledhjes, Bardhi foli edhe për mediat, për të cilat deklaroi se socialistët nuk e kanë të qartë vendimarrjen ende, pasi sipas tij nuk ka dhënë sinjal akoma Edi Rama se çfarë do të bëhet. Nuk ka dhënë sinjal akoma Edi Rama se çfarë do të bëhet dhe nuk morën dot asnjë vendim. Arsyet do duhet dalë t'i shpjegoj vetë, sepse Olta Gjaçka do duhet mbrohet politikisht nga Edi Rama, nëse vjen nga kuvendi në pikpyetje vendimet e gjykatës kushtetuese, tu pasaj s'ka më vend as për kuvend, as për gjykatë kushtetuese, kjo është një puç institucional dhe këtu ka rënë shteti i së drejtës. Opozita kërkoi dërgimin e mandatit të Gjaçkës në kushtetuese që në vjeshtën e vitit 2022, pasi akuzon se ka konflikt interesi përmes bashkëshortit të saj si investitor strategjik, gjë që ministria e ka mohuar disa herë.